Data 12 maj. Numrat. Kapitulli 21. Kur mbreti Kananea si Aradit, që banonte në Negev, dëgjoi që Izraeli po vinte nga rruga e Atharimit, luftoi kundër Izraelit dhe zuri disa robër. Atëherë Izraeli I lidhi një kusht Zotit dhe tha: në rast se ti ma shtije në dorë këtë popull, unë do të shkatroj tërësisht qytetet e tyre. Zoti e dëgjoi zërin e Izraelit dhe ja dha në dorë Kananeit, dhe ai I shkatërroi plotësisht ata bashkë me qytetet e tyre, dhe ky vend u quajt Hormah. Pastaj bijtë e Izraelit u nisën nga mali I Horit dhe u drejtuan nga deti I Kuq për t'i ardhur qark vendit të Edomit, dhe populli u dëshpërua për shkak të rrugës. Populli pra foli kundër Perëndis, kundër Mojsiut, duke thënë: pse na nxorët nga Egjipti që të vdesim në këtë shkretëtir? Sepse këtu nuk ka as bukë as ujë, na vjen neveri për këtë ushqim të keq. Atëherë Zoti dërgoi midis popullit zgjabërim flakërues, të cilët kafshonin njerëzit dhe shumë izraelit vdiqen. Dhe kështu populli shkoi te Mojsiu dhe I tha: kemi mëkatuar sepse kemi folur kundër Zotit dhe kundër teje. Lutju Zotit që të largojë nga ne këta zgjarbërinj. Dhe Mojsiu u lut për popullin. Pastaj Zoti I tha Mojsiut: bëj një gjarpër flakërues dhe vërë mbi një shtizë. Kështu çdo njeri që do të kafshohet prej tij dhe do ta shikojë ka për të jetuar. Mojsiu bëri atëherë një gjarpër prej bronzi dhe e vuri mbi një shtizë, dhe ndodhte që kur një gjarpër kafshonte dikë, në rast se ky shikonte gjarprin prej bronzi, ai vazhdonte të jetonte. Pastaj bijtë e Izraelit u nisën dhe u vendosën në Oboth. Pasi u nisën nga Obothi, u strehuan në Iabarim, në shkretëtirën përballë Moabit, nga ana ku lind dielli. U nisën që këtej dhe u vendosën në luginën e Zeredit. Pastaj u nisën që këtej dhe u vendosën në krahun tjetër të Arnonit, që rrjedh në shkretëtir dhe vjen nga kufijtë e Amorejve, sepse Arnoni është kufiri I Moabit, midis Moabit dhe Amorejve. Për këtë, në librin e luftrave të Zotit thuhet: Vaheb në Sufah, luginat e Arnonit, dhe tatpjeta e luginave që shkon deri në banesat e Arit dhe që mbështetet në kufirin e Moabit. Dhe që këtej shkuan në Ber, që është pusi për të cilin Zoti I pa thënë Mojsiut: mblidhe popullin dhe unë do t'i jap ujë. Atëherë Izraeli këndoi këtë himn: Buro pus, I këndoni atij. Pusit, ujin e të cilit princat e kanë kërkuar dhe fisnikët e popullit e kanë gërmuar, duke u mbështetur në fjalën e ligjvënësve me bastunet e tyre. Pastaj nga shkretëtira shkuan në Matanah, nga Matanahu në Nahaniel dhe nga Nahanieli në Bamoth dhe nga Bamothi në luginën që ndodhet në fushën e Moabit në drejtim të lartësisë së Pisgahut që sundon shkretëtirën. Pastaj Izraeli dërgoi lajmtar të tij te Sihoni, mbreti I Amorejve, për t'i thënë: na lejo të kalojmë nëpër vendin tënd. Ne nuk do të hyjmë nëpër arat ose nëpër vreshtat, nuk do të pim ujin e puseve. Do të ndjekim rrugën mbretërore derisa t'i kalojmë kufijtë e tu. Por Sihoni nuk e lejoi Izraelin të kalonte nëpër territorin e tij. Por më tepër Sihoni mblodhi njerëzit e tij dhe doli kundër Izraelit në shkretëtir. Arriti në Jahtas dhe luftoi kundër Izraelit. Izraeli e mundi duke e kaluar në majën e shpatës dhe pushtoi vendin e tij nga Amoni deri në Jakob, deri në kufijtë e bijve të Amonit, sepse kufiri I bijve të Amonit ishte I fortë. Kështu Izraeli pushtoi tërë ato qytete dhe banoi në të gjitha qytetet e Amorejve, në Heshbon dhe në të gjitha qytetet e territorit të tyre. Sepse Heshboni ishte qyteti I Sihonit, mbretit të Amorejve, I cili kishte bërë luftë mbretit më parshëm të Moabit dhe I kishte hequr nga dora tërë vendin e tij deri në Amon. Prandaj poetët thonë: ejani në Heshbon, qyteti I Sihonit duhet të rindërtohet dhe të fortifikohet, sepse një zjarr ka dalë nga Heshboni, një flak nga qyteti I Sihonit. Kjo ka përpir arin e Moabit, zotërit e lartësive të Arnonit. I mirë ti o Moab, je I humbur o popull I Kemoshit. Bijtë e tij kanë marrë Aratin dhe bijat e tij janë dhënë si sklavë e Sihonit, mbretit të Amorejve. Por ne I qelluam me shigjeta. Heshboni është shkatëruar deri në Dibon. Kemi shkretuar gjithçka deri në Nofah, që ndodhet pranë Medebas. Kështu Izraeli u vendos në vendin e Amorejve. Pastaj Mojsiu dërgoi njerëz për të vëzhguar Jazerin, dhe kështu izraelitët pushtuan qytetet e territorit të tij dhe përzuan Amorejt që ndodheshin aty. Pastaj ndryshuan drejtim dhe u ngjitën në rrugën e Bashanit, dhe Ogu,
mbreti i Bashani doli kundër tyre me gjithë njerëzit e tij për të ndeshur në Edrej. Por Zoti i tha Mojsiut: "Mos ke frikë nga ai, sepse unë e lë në duart e tua me gjithë njerëzit e tij dhe vendin e tij. Trajtoja ashtu siç ke trajtuar Sihonin, mbretin e Amoreve që banonte në Heshbon. Kështu izraelitët e mundën atë, bijtë e tij dhe tërë popullin e tij, derisa nuk mbeti asnjë i gjallë dhe pushtuan vendin e tij." Psalmi 60. O Perëndi, ti na ke prapsur, na ke shpërndar, je zemëruar. Tani na rivendos. Ti ke bërë që të dridhet toka, e ke qarë. Shëro thyrit e saj, sepse ajo lëkundet. Ti e ke ngarkuar popullin tënd me gjërat e rënda. Na ke dhënë të pim verë që të trullos. Por tani u ke dhënë atyre që të kanë frikë një flamur që ta ngren në favor të së vërtetës. Shpëto me dorën tënde të djathtë dhe përgjigjmu, me qëllim që ata që ti do të çlirohen. Perëndia ka folur në shenjtërinë e tij. Unë do të triumfoj, do të ndaj Sikemin dhe do të mas luginën e Sukothit. I imi është Galaadi, i imi është Manasi, Efraimi është forca e kokës sime, Juda është ligjvendësi im. Moabi është legeni në të cilin lahem, mbi Edomin do të hedh sandalin tim, mbi Filistej do të ngre pritma fitoreje. Kush do të më çojë në qytetin e fortë, kush do të më çojë deri në Edom? A nuk do të jesh pikrisht ti, o Perëndi, që na ke sprapsur? Nuk do të dalësh më, o Perëndi, me ushtrit tona? Na ndihmo kundër armikut, sepse është e kotë ndihma e njeriut. Me Perëndin do të kryejm trimëri dhe ai do të shkelë armiqt tan. Psalmi 61. O Perëndi, dëgjo britmën time, dëgjo me vëmendje lutjen time. Nga ska i tokës unë të bërtas ty, ndërsa zemra ime po shkrihet. Më çon në shkëmbin që është më i lartë se unë, sepse ti ke qenë një streh për mua dhe një kështjellë e fortë para armikut. Unë do të banoj në çadrën tënde për gjithnjë. Do të kërkoj streh në hijen e krave të tu, sepse ti, o Perëndi, ke plotësuar kërkesat e mia, më ke dhënë trashëgiminë e atyre që kanë frikë nga emri yt. Ti do t'i shtosh ditë të tjera jetës së mbretit. Vitet e tij vazhdofshin për shumë breza. Ai do të qëndrojë për gjithnjë në prani të Perëndisë. Jepi urdhër mirësisë dhe së vërtetës ta ruajnë. Kështu do t'i këndoj për jetë lavdë e emrit tënd dhe do t'i plotësoj zotimet e mia ditë për ditë. Isaia, kapitulli 10, vargjet 5 deri 34. Mjera Siria, shufra e zemërimit tim, në duart e secilës ndodhet shkopi i ndinjatës sime. Unë do ta dërgoj kundër një komi të pabes dhe kundër popullit të zemërimit tim. Do ta urdhëroj që ta plaçkit, ta zhvesh dhe ta shkel si baltën e rrugëve. Por ajo mendon ndryshe dhe në zemër të vet ka planet e tjera, por dëshiron të shkatërroj dhe të shfaros një numër të madh kombesh. Në fakt thot, princat e mi nuk janë të gjithë mbretër? A nuk është Kalno si Karkemishi? A nuk është Harmathi si Arpadi? A nuk është Samaria si Damasku? Ashtu si që ka arritur dora ime mbretërit e idhujve, shëmbëltyrat e gdhendurat e të cilëve ishin më të shumta sa ato të Jeruzalemit dhe të Samaris, ashtu si bëra me Samarian dhe me ishujt e saj, a nuk do të veproj kështu edhe në Jeruzalem dhe me idhujt e tij? Por do të ndodhë që kur Zoti të ketë mbaruar tërë veprën e tij në malin Sion dhe në Jeruzalem, ai do të thotë: Unë do të dënoj frytin e mendje madhësisë së zemrës së mbretit të Asirisë dhe lavdinë e syve të tij krenar. Në fakt ai thotë: e bëra me forcën e dorës time dhe me diturinë time, sepse jam i zgjuar, lëviza kufit e popujve, plaçita thesaret e tyre dhe si një njeri fuqishëm shfuqizova ata që rrinin mbi fron. Dora ime ka gjetur si një fole e pasuritë e popujve, ashtu si dikush mbledh vezët e braktisura, kështu ngrumullova tërë dheun dhe nuk pati as njeri që të lëviz krahët apo të hap shqepin dhe të pingëroj. Mos vallë sapata lëvdohet me atë që pret me të, ose mburret sharra me atë që e përdor? Ashtu si shufra të duhej të drejtonte atë që e ngre apo shkopi të mund të ngrihej, a thua se nuk është prej druri. Prandaj Perëndia, Zoti i ushtrive, do të dërgojë ligështimin midis radhëve të tyre më të fuqishme, dhe në vend të lavdisë së tij, ai do të ndezë një zjarr si flakët e një zjarri. Kështu drita e Izraelit do të bëhet një zjarr dhe i shenjti i tij një flak, që do të flakërojë dhe të përpi ferra dhe gjëmat brenda një dite të vetme.
Ai do të konsumojë lavdinë e pyllit të tij dhe të fushës pjellore të tij, nga shpirti deri te trupi do të jetë si një sëmur që ligështohet. Pjesa tjetër e drurve të pyllit të tij do të katandiset i një numër aq të vogël që edhe një fëmijë mund t'i numërojë. Atë ditë do të ndodhë që pjesa që mbetet e Izraelit dhe ata që kanë shpëtuar nga shtëpia e Jakobit nuk do të mbështeten më mbi atë që i godiste, por do të mbështeten në të vërtetë mbi Zotin, të shenjtin e Izraelit. Një mbetje, mbetja e Jakobit, do t'i kthehet Zotit fuqishëm, sepse edhe sikur populli yt o Izrael të ishte si rëra e detit, vetëm një mbetje e tij do të kthehet. Shfarosja e dekretuar do ta bëjë drejtësinë të vërshojë. Në fakt Zoti i ushtrive do të kryej shfarosjen e dekretuar në mes të gjithë dheut. Prandaj kështu thot Zoti i ushtrive: O populli im që banon në Sion, mos ki frikë nga Asiri, që të rreh me shufër dhe ngre kundër teje shkopin e tij, ashtu si bëri Egjipti, sepse edhe pa kohë dhe indinjata do të marrë fund, ndërsa zemërimi im do të drejtohet për shkatërimin e tyre. Zoti i ushtrive do të ngrej kundër tij kamzhikun, ashtu si që goditi Midianin të shkëmbi Horebit, dhe ashtu si shtriu shkopin e tij mbi det, kështu do ta ngrej akoma siç bëri në Egjipt. Atë ditë do të ndodhë që barra e tij do të hiqet nga kurrizi dhe zgjedha e tij nga qafa jote. Zgjedha do të shkatërrohet nga vajosja e vajit. Ai arrin në Ajath, e ka përcen Migronin dhe e lën ngarkesin e tij në Mikmash. Ka përcen vend kalimin, fushoi në Geba, Ramahu dridhet, Gibeahu i Saulit ja ka mbathur. Ço zërin tënd o bia e galimit, ki kujdes o Laish, e mira Anathoth. Madmenahu ka ikur, banorët e Gebimit kërkojnë një stre. Megjithatë, do të qëndroj sot në Nob, duke tundur grushtin kundër malit të bijës së Sionit, kodrës së Jeruzalemit. Ja Zoti i ushtrive do t'i këpuz degët me dhunë të tmerrshme, më të larta do të priten, më krenare do të ulen. Ai do të rrëzojë më së pat pjesën më të dendur të pyllit dhe Libani do të bjerë në goditjen e të fuqishmit. Jakobi, kapitulli 4. Nga vijnë luftrat dhe përleshjet te ju? A nuk vijnë nga qefet që luftojnë në gjymtyrët tuaja? Ju dëshironi dhe nuk keni. Ju vrisni dhe keni smir dhe nuk arrini gjë. Ju përleshni dhe luftoni, por nuk keni sepse nuk lypni. Ju lypni dhe nuk merrni, sepse lypni keqas që të shpenzoni për qefet tuaja. O shkelës dhe shkelcet kurorës, a nuk e dini se miqësia me botën është armiqësi me Perëndin? Ai pra që do të jetë mik i botës bëhet armik i Perëndis. Apo pandehni se shkrimi thot kot, fryma që qëndron në ne, a dëshiron deri në smir? Por ai jep hir më të madh, prandaj thot, Perëndia u kundërvihet mendjen mëdhenjve dhe u jep hir të përulurve. Nënshtrojuni pra Perëndis, kundërshtoni djallin dhe ai do të arratiset për jush. Afrojuni Perëndis dhe ai do t'ju afrohet juve. Pastroni duart o mëkatar dhe shenjtëroni zemrat o njerëz me dëmendje. Pikëllohuni, mbani zi dhe qani, të qeshurit tuaj le të kthehet në zi dhe gëzimin në trishtim. Përuluni përpara Zotit dhe ai do t'ju lartësoj. Mos flisni keq për njëri tjetrin vëllezër. Ai që flet kundër vëllait dhe i gjykon vëllain e tij, flet keq kundër ligjit dhe i gjykon ligjin. Dhe po të gjykosh ligjin, nuk je zbatues i ligjit, por gjykatës. Vetëm një është ligjvënësi, ai që mund të shpëtojë dhe të shkatërrojë, por ti kush je që gjykon tjetrin? Ejani tani ju që thoni, sot ose nesër do të shkojmë në atë qytet dhe do të rrim atje një vit dhe do të tregtojmë dhe do të fitojmë. Ju që nuk dini për të nesërmen, sepse ç'është jeta? Është avull në fakt që duket për pak dhe pastaj zhduket. Në vend që të thoni në dash Zotit dhe në paqim jetë, ne do të bëjmë këtë ose atë gjë. Por tani mburreni në fodollëkun tuaj. Çdo mburrje e tillë është e keqe. Ai pra që di të bëjë të mirën dhe nuk e bën, atij është mëkat.